Rritja e çmimeve të të gjitha produkteve dhe shërbimeve në vend nuk ndalet. Si pasoj, inflacioni në muajin tetor ka arritur në shifrën historike prej 8.3%, nivel ky më i lartë që prej vitit 1998. Për familjet shqiptare, ushqimet dhe karburanti janë bërë më të shtrenjta dhe më pak të përballueshme. Instituti i Statistikave në raportin e fundit del në konkluzionet se rritja e çmimeve në muajin tetor është ndikuar kryesisht nga importi i ushqimeve, të cilat që prej agresionit rus në Ukrainë kanë shënuar rritje globale. Po ashtu një tjetër arsye mbetet dhe grupi i transportit, i cili gjatë muajve të fundit ka njohur nivelet më të larta të shtrëngtimit të karburantit, edhe pse Shqipëria futet në vendet që e prodhojnë atë. Shpenzimet u shtuan me 0.70% dhe për të paguar qirat, ujin, lëndën ndjekse apo energjinë elektrike. Inflacioni ka dhënë ndikim të vazhdueshëm në rritjen e çmimit dhe në mobilje, pajisje shtëpie, restorante, hotele dhe të tjerë. Me një diferencë prej një muaji, rritja e çmimit ka prekur të gjithë sektorët duke filluar nga ushqimet dhe karburanti, qirat, ujin, energjinë e për të vazhduar të shëndeti. Edhe pse tentativa e Bankës së Shqipërisë, e cila pak ditë më parë për të pestën herë brenda pak muajve vendosi të rrisë normën e interesit me 0.5%, duket se nuk prodhoi rezultatin e shpresuar, pasi statistika tregojnë që kjo lloj politike nuk po jep fryte.